Yes, a Citritolius, the vendors from Makina, secretarita communus golem, the cavaes, agrona gallius, sipas policista, sia pre 200 gram tritol, is the vendors from post Makina's, de is the paisur, me celular, che dot activizonta sportimin. Fatmirsis, tritoli, investied me a chese, nuca sportuer, pasicaranga Makina, reth 100 meter largusura veta communus, the moment in cura galliu, cacien duca etso norugan cresore. Policia tha se lënda shpërthyese është shkelur nga një tjetër makinë e cila ka kaluar aty rastësisht, e për fat të mirë mina nuk ka plasur. Mëngjesin e sotëm, Agrona Galliu i kishte hipur makinës për të udhëtuar drejt Beratit pasi do të merrte pjesë në një ceremoni varrimi. Në një prononcim para një reportaj tha se nuk është i përfshirë në ndonjë konflikt. Të drejtën, unë kur ngjira sot mëngjes, ja dy punëtorë që ishin aty në rrugë më thanë, "Ti Agron ke një pak poshtë." Unë pashë të qesë të pasi, thonë edhe siguran ti. Se nuk kam absolutisht asgjë dhe nuk kam dorë absolutisht asgjë, nuk absolutisht asgjë, as çështë, se bile tani për momentin jam me varrim Berat. Po tani keq u vjen se s'ke bën don komardhënë shumë mira me të gjithë, s'ke bën kujt keq as, nuk kam pas ndonjë problem as ndonjë përkasje, ndonjë gjë. Po tani çfarë më shkë? Jo më morën ata të golemit, më thanë që kam një pakot të makina jote, konvoj edhe një herë mos kena gjë tjetër. Unë isha lushë po thënë. Po problemi ka pas, s'kam pas ndonjë problem kështu domun që të përkasë se kem pas ndonjë debat ndonjë. Absolutisht, unë edhe në natyrë jam natyrë qetë, nuk jam natyrë kështu agresive. Shefi i policisë së krimeve të rënda të Kavajës, Endrit Hoxha, tha për shqiptare.com dha një report se sasia tritolit e vendosur në pjesën e poshtme të makinës ishte rreth 200 gram dhe se dyshohet se eksploziv